بسم الله الرحمن الرحيم. Gjëmat të pranishëm, vëllezër të dashur, në fillimisht, pas falendrimit të Allahu Gjellëshanu, e falendrojmë hoxhën e nderuar, Molla Hisnyn, bashkë me këshillin e xhamis për ftesën të cilët na kanë bo për me ardhën e sot mu taku me ju, se thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, ai njeri i cili nuk din t'i falendron njerëzit, nuk din t'a falendron edhe Allahun Gjellëshanu. Andaj ne i falendrojmë krejt ata të cilët kanë qenë shkak për me ardhë ne këtu sot me ju me ndejt, me i kalu disa minuta, me i fol disa fjalë të Allahut, të pejgamberit alayhis salam. Nuk është diçka e re për ju, pasi e keni edhe hoxhën këtu, i cili ju ka shpjegu se si duhet të jetojmë ne si musliman, e kështu me radhë. Unë deshta vetëm një ajet ta shpjegoj, pasi edhe hoxha e lexoi në namazin e Yacis, rekatin e dytë, e shpjegoj një ajet, e lexoj një ajet, innel ebrara lefi naim. Me të vërtet, ata të cilët punojnë punë të mira, vepra mirët, do t'jenë në kënaqësi, thot Allahu Gjellëshan, do t'jenë në kënaqësi. E çfarë kënaqësie dhe kush janë ata, do t'i shpjegojmë pika të shkurta. Njeriu në këtë botë kur qohet mëngjes, se jeta, kanë thënë ulemat, jeta e njeriut është një ditë. Ti jeton 60 vite, 70 vite, po kur ta mbledhesh është një ditë. Ajo ditë ose do të ballafaqohesh me punë të mira, ose do të ballafaqohesh me punë të këqija. Andaj, ai njeri i cili ballafaqohet me punë të mira, bën punë të mira, duhet ta falendron Allahun Gjellëshanu. Duhet ta falendron Allahun edhe të vazhdon me punu punë të mira. Sepse thot Allahu innel ebrare lefi naim. Me të vërtet ata të cilët veprojnë punë të mira, do t'jenë në kënaqësi. Çfarë kënaqësie? Ku do të kënaqen ata të cilët punojnë punë të mira? Edhe çfarë cilësie kanë ata të cilët bëjnë punë të mira? Kush janë ata? Andaj do t'i seki 3 cilësi të njerëzve të cilët bëjnë punë të mira që Allahu Gjellëshanu i ka lavdru, që Allahu Gjellëshanu i ka cekë në Kur'an, se ata do të kënaqen, që kemi ne qef, kemi dëshirë që ne pse jetojmë, që mu kënaq, me kënaq Zotin, me kënaq pejgamberin alajhissalam, edhe me kënaq veten. Pse ki arti këtu në këtë vend, në Belgi, në Bruxelles, për me pas një jetë pak ma komod, se sa për fukarallëk ndoshta i shekon në vendin tanë, në Kosovë, në Shqipëri, Maqedoni e kështu me radhë. Po njeriu ka qef, kjo është dëshira e njeriu që ka qef mu kënaq. E për atë edhe Allahu Gjellëshanu thot, innel ebrare, me të vërtet, ata të cilët bëjnë punë të mira, ata do të kënaqen në dunjë, do të kënaqen në berza, edhe do të kënaqen ditën e Kiametit. E kush janë ata të cilët bëjnë punë të mira? Ka shumë cilësi për atë njeriu në cili Allahu e qunë el ebrar, vepër mirët. Janë ulemat i kanë cekë shumë cilësi, po unë do t'i ceki 3 cilësi çka me të vërtet janë cilësit më të mëdhoja, çka duhet t'i kesh ti si musliman. Nëse ti i ke këto cilësi, me të vërtet ti do t'jesh i kënaqur. Do t'jesh i kënaqur ku? Do t'jesh i kënaqur në këtë botë, do t'jesh i kënaqur edhe në berza, do thonë natën e vonrit, po do t'jesh i kënaqur edhe ditën kur kime dal para Allahut Gjellëshanu. Cilësia e parë mbajini mend. Cilësia e parë për ata të cilët thot Allahu Gjellëshanu do t'jenë të kënaqur el ebrar, kanë thonë ulemat, ai njeri është i sinqert,
e sidq, a është i sinqert me kanë me Allahun Gjelleshanu, është i sinqert me vetën e vete, është i sinqert me njerëzit. Çka do me thonë njeriu me konë i sinqert, me pas sidq të Allahu Gjelleshanu. Andaj ku t'jesh i sinqert ti me Allahun Gjelleshanu, i thua Allahut, o Allah, kretë ti që kam ke obligu mu, unë do t'i zbatoj në këtë botë. Unë do t'i zbatoj. Andaj, fjala jote me qenë përputhshmëri me veprat e tuja. Jo une folit diçka tjetër, në vepra në realitet e kundërshton fjalën tënde. Une vetës i kam thonë musliman. A i kemi thonë vetës musliman? Po. Çka do më thonë fjala musliman? El istislam lillah. Me ju dërzu Allahu Gjelleshanu. Mi thonë Allah, o Allah, ban çka dush, ordna çka dush, unë kam e punu. Se kështu i kemi thonë vetës. Prej asoj dite që kina darë, që ja kina nis me fol, i kemi thonë vetës musliman. Edhe ti atë ditë që i ki thonë vetës musliman, ti ja ke dërzu shpirtin Allahu Gjelleshanu. Edhe i ki thonë zotit tanë, o Allah, une çka keme më urdhnu, une kam e punu. Çka keme mdalu, une do të largohem nga punë të këqija. E për këtë çka kjo është e sidq, që ti je i sinqert me atë fjalën çka e fol, fjalën çka i ki thon vetes musliman, edhe me veprat e tuja. Nëse ti e kundërshton atë nëse veprat e tuja e kundërshton fjalën tënde, atëherë ti nuk je i sinqert me Allahun Gjelleshanu. Atëherë ti po e mashtron në veten tënde me Zotin tënd. E mashtron veten tënde duke i thonë, unë jam musliman, kana tjetër, punon punë të këqija. Unë jam musliman, kana tjetër, bëj çka du. Jo, kjo jetë, Allahu neve na thot, kul e amelu, thuaj, o Muhammed, thuaj njerëzve, le të punojnë. Çka të punojnë? Punë të mira. Sepse Allahu do t'ja shohin, Allahu kam i pa punë të ti, edhe pejgamber, edhe musliman. E nëse ne punojnë punë të mira, atëherë pa dyshim se edhe shpërblimi të Allahu Gjelleshanu është i madh. Andaj me koni sinqert edhe me vetën tonë. Andaj njeriu në këtë botë nuk ban dikujna me i thonë diçka apo me dhonë dhe një premtim edhe me s'me mbajt premtimin e vetë. Me thonë që po vi edhe s'po vi, ka me bo edhe s'ka me bo. Kështu duhet kana tjetër dhe më thonë ti e kundërshton. Për këtë shkak duhesh me koni sinqert me Allahun, me veten tënde, edhe me njerëzit. Si thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, aleikum bisidq. Shiko, tash cilësia e sidqit, e sinqeritetit, qenë ka nga prej atyre njerëzive të cilët Allah i cek el-ebrar, të cilët janë vepër mirët. Shikoni çka thot pejgamberi sa. Aleikum bisidq, keni kujdes, bëhuni të sinqert, fa inna sidqa, me të vërtetë sinqeriteti yahdi ila al-bir. Sinqeriteti të çon me kon vepër mirë. Shikoni? Do të thonë sinqeriteti qenë ka nga cilësitë e vepër mirët, të cilët Allahu i cek innal ebrara, me të vërtetë vepër mirët do të jenë në kënaqësi në dunjë, do të jenë të kënaqur edhe në varr, edhe do të jenë të kënaqur edhe para Allahut xhaleshanu. Innal birra yahdi wa innal birra yahdi ila al-janna. Me të vërtetë njeriu i cili është vepër mirë, veprat e mira njeriu, thotë pejgamberi asem, e dërgojnë, e çojnë, e orientojnë ka xheneti. Ai cili është i sinqert, padyshim sinqeriteti çon në xhenet. Sinqeriteti çon në xhenet. Edhe ai cili thotë pejgamberi asem, ai cili vazhdimisht është i sinqert me Allahun, me veten, me njerëzit, te Allahu xhelleshanu shkruhet siddiq, është i sinqerti. Ama ai i dyti i cili vazhdimisht gënjen, vazhdimisht mashtron, vazhdimisht e thën atë sinqeritetin, atë fjalën e vete, me veprat e veta, ai thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, aleikum bil kadhib, keni kujdes, thot mos mashtroni, mos gënjeni, sepse gënjeshtra, mashtrimi të çon me punu punë të këqija, e punë të këqija të çojnë në xhehenem. Edhe ai cili vazhdimisht gënjen, mashtron, te Allahu xhelleshanu shkruhet kedhab, gënjeshtar. Edhe Allahu subhanahu wa taala në shumë ajete neve na urdhnon që të jemi të sinqert me Zotin ton.
Ja ju alladhina amanu kunu ma sadikin. O ju të cilët i keni besuar Allahu xhelle shanu, bëhuni të sinqert, bëhuni të sinqert me Allahun e juaj, me Zotin e juaj, sepse sinqeriteti çon me rujt këtë dinin tanë, këtë fejen tënde. Njën nga shkaqet të cilët njeriu e ruan në fejen e vete, është sinqeriteti me e pas me Allahun xhelle shanu. E dyta, cilësi e dytë, i atyre njerëzive të cilët Allahu na përmend Kur'an, sepse ata me të vërtet do t'jenë të kënaqët, vepra mire do t'jenë të kënaqë, kanë thonë ulemat, njeriu i cili është respektues i prindërve të vet. Njeriu i cili është respektues i prindërve të vet, sepse ne dim në shumë ajete Allahu xhelle shanu dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam në hadithe na tregojnë rëndësinë e respektit të babës dhe nanës, të prindërve. Se njeriu ardha jon këtë botë vjen me dy shkaqe. Shkaku kryesor është kusht i madhi Allah, Zoti. Zoti neve na ka dashin ne sot jemi në dunjë. Pastaj shkaku i dytë pas Allahu xhelle shanu është prindrit, çaj non, çaj bab, që ti sot ki ardhur në këtë dunjë, që merr frime, ec, han dhe pin. Mos me kon Zoti, sepse Allahu xhelle shanu në ajetin thot, Allahu dikuj na jep djem, e dikuj na jep vajza, dikuj na jep edhe djem edhe vajza, e dikan e lën edhe pa evlat. E andaj ardha jote është me caktimin e Allahu xhelle shanu. Allahu ka dashin ti marr në dunjë. Po edhe sebepi i dytë është prindërit të cilët i ke pas nën dhe bab, ata kanë qenë shkak që ti ke dalë në dunjë. Për këtë shkak Allahu xhelle shanu thot: "Wa'budullaha wa bil walidaini ihsana." Adhurojni Allahun, bëjni ibadet Zotit, sepse obligimi jot në dunjë fillimisht duhesh me i pastru punkt me Zotin tan, me Allahun, i cili të ka prun këtë botë. Pastaj edhe dyta, kush është sebepi i dytë? Wa bil walidaini ihsana. Edhe ndaj prindërve të jesh i respektuesh. Ta respektojsh, ti respektosh prindrit e tu. Ti ngojsh ata. Pasi ti e ki kryer obligimin tanë ndaj Allahut, atëherë duhesh edhe me qenë respektues i prindërve, sepse respektues i prindërve, si ka në hadithe, është nga cilësitë e njerëzve të cilët janë bamirës, veprëmirës. Shikoni çka thot Aisha radiallahu anha. Në ditë për ditëve pejgamberi alayhi salatu wasalam u çu prej xhumit. Edhe e shpjegoi një ëndër. Edhe i tha Aishës, vallahi dhe billahi, e pash veten time në xhennet, duke hec. Njëtën kohë duke hec e ndëgjojsha dikan duke lexu Kur'an. Edhe zoni i tij ishte i njohur për veshin tim. Edhe i pyeta ata në xhennet të cilët ishin, kush është ky? Tha Haritha ibn Nu'man. Është Haritha ibn Nu'man, që zoni i tij duke lexu Kur'an i ka hyrë vesh te pejgamberi alayhi salatu wassalam. Do thon duke hec e ndëgjon zonin e Haritha ibn Nu'man, edhe pejgamberi alayhi salatu wassalam thot, ky njeri fadhalikumul bir, thot ky njeri ka qenë më shumti i cili i ka respektu prindrit e vet për këtë cilësi që e ka pas në dunjë, Allahu ja ka bo nasib xhennetin. Shikoni? Allahu ja ka bo nasib xhennetin, edhe zonin e tij unë po e ndëgjoj në xhennet. Në thonë se ëndra e pejgamberit ka qenë vahi. Ëndra e pejgamberit asam, ëndra të cilët i ka shpjeguar pejgamberi kanë qenë të vërteta. Një nga shpalljet e Allahu xhelle shanu ka qenë nëpërmes ëndrës. Edhe këto fjalë të cilët na kallzon pejgamberi alayhi salatu wasalam, këto janë të vërteta, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi yuha. Pejgamberi alayhi salam s'ka fol nga mendja e tij, po ka fol çka on shpall prej Rabbul Alaminit, prej Allahu xhelle shanu.
Andaj edhe kjo fjalë, ku thot pejgamberi alayhi salatu wasallam për Nu'man ibn Haritha ibn Nu'man, i cili ka me hin xhennet për shkak respektit të cilët ja ka bo prindërve të vetë në dunjë. Ka qenë respektues më i madhi prej sahabëve, edhe për këtë shkak Allahu xhelleshanu thot, pejgamberi sa thot se ky njeri ka me hin xhennet për shkak kësaj cilësie, këtë cilësi që e ka pas el birrul walidin, do thon respektues i prindërve. Po ashtu edhe nga cilësia prej cilësive të veprës mirës, të cilët do të jenë të kënaqsh në dunjë, kanë thonë ulemat el infaku ala ghairihi. Njeriu i cili shpenzon, jep sadaka tek tjerët. A jep sadaka, i ushqen fukarat, u ndihmon njerëzive, vahek një gajle njerëzive. Do thonë, i është me njerëzit, me problemat e njerëzive. Njeriu i cili e nxjerr atë pasunin që Allahu xhelleshanu ja ka dhënë për me e ndihmu fukaran, e cila pasunia apo sadakaja apo zeqati jot është pasuria e fukarave. Për këtë shkak thot pejgamberi alayhi salatu wasalam me një hadith, ja ayyuhan nas, o ju njerëz, efshu selam, jepni selam, wa at'imu ta'am, dhe jepni sadaka, wasallu bin nas bil lejli wan nasu niyam tadkhulu al jannata bi salam, dhe faluni kur krejt njerëzit janë në gjumë, nëse doni me hi në xhennet me selam. Cilësia e këtyre njerëzve të cilët do me hinë xhennet është me i ushqe njerëzit të cilët kanë nevojë për pasunin tënde, për sadakan tënde. Nëse ti shpenzon, jep atë që Allahu ta ka dhënë, sepse njeriu nuk jep për shkak se pasunia e tij është, se këtë ne sot çka i kemi në dorë, këtë pasuni është pasunia e Allahut. Sot e kemi, nesër ka mundësi mos me pas. Ju e keni pa, në thënë kur bon tërmeta, që u bën edhe në Shkup, edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri. Njeriu punon e ka shtëpin 5 kat, 6 kat, për një moment Allahu ja shkatron këtë pasunin, sepse pasunia është Allahu xhelleshanu. Edhe njeriu kur e ka këtë musibet, kur ndodh tërmete, kur kush nuk i shkojnë ndërmend me shku te pasunia, te kuleta. Po se cili tha nefsi, vetën ta shpëtoj. E për këtë shkak pasunia që Allahu ta ka dhënë, është e Allahut, edhe ti duhesh me ia dhon atina çka e meriton, çka ka nevojë për pasunin tënde. Si thot Allahu me një hadith kutsi, ja ibn Adem, o biri Ademit, unë të dash pasuni, po ti nuk më ushqeve. Edhe ky njeri thot Allahu tu Allah, çish me të ushqi ty, kurse ti je Rabbul Alamin, ti s'ke nevojë me të ushqi. Tha unë isha taj njeri i cili erdh kërkoi diçka nga pasunia jote, edhe ti e refuzove. Ti kishe dhon atim, kishe dhon edhe mu. Ishe shkrujt se vab, sikurse me më dhon edhe mua ditën e Kiametit. Për këtë shkak, atë pasuni që Allahu ta ka dhon, ku njerëzit kanë nevojë për çat pasunin tënde, është nga cilësitë ti me do një pjesë nga pasunia me ia dhon, sepse si thot Allahu subhanahu wa taala, lan tanalul birr. Nuk ka mundësi ti me arrit gradën e atyre njerëzive që thot Allahu inel ebrar, veprëmirës, nuk ka mundësi ti me kon bamirës, lan tanalul birr hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Nuk ka mundësi ti me arrit gradën e veprëmirës derisa ti mos shpenzon atë që e don më shumë ti për veti. E tash ulemat thonë, shikoni çka thot Allahu. S'ka mundësi ti me kon veprëmirës, që nëse don mu knaq, që i thot Allah inel ebrar le fineim, nëse don mu knaq, nuk ka mundësi ti me arrit këtë gradën, këtë cilësi, këtë epitet, derisa ti mos shpenzon atë çka e don më shumë ti për veti. Kush prej nesh? Pyetja, secili prej nesh le t'ia bën pyetjes vetes vet. Kush prej nesh ka shpenzu atë çka më shumë ti e ka dashur në zemrën e vet? Nuk po thon tash me shpenzu shtëpi, banesë, makinë, apo telefon 1.000 euro. Por, kje diçka që e kje në zemrën tënde, ndonjë
kalem, penkall, dhe një misk, do një sen që ka e ki e qef, mas shumë ti, thonë ulemot, bile në jetën tënde veproje që ketë cilësi. Shikoni? Bile një herë në jetën tënde, atë që ka e donë mas shumë ti, e ki e në qef, e kini po, nëjtë parfem, e ki e në qef, edhe vjen dikush, po thot, aji qëfar parfemi është, aji qëfar penkalla është, aji qëfar miski është, ose aji qëfar telefoni është, ose qëfar saati, qëfar rënoze, bile thënë ulemot, veproje në jetën tënde një herë. Je pa atë që ka e donë mas shumë ti, ta di se keme arrit atë gradë në elbir, që i cili Allah o thot, ti je veprëmirës. Edhe këto të cilët i kanë këto cilësi, njeriu i cili është i sinqert, njeriu i cili është bamirës ndaj prindërve, njeriu i cili është i cili jep sadaka, e këto të cilësi të cilët i ka një musliman, çfarë dobi e ka? Çfarë dobi e ka njëri i cili ka këto cilësi? E këto cilësi të cilët i përmendëm, thot Ibn Kaimi, këto njerëz do të kënaqen dunjo. Do të kënaqen dunjo. Me kanë, me familjen e vete. Do të kënaqen me njerëzit. Do të kënaqen me atë jetën që Allahu xhelleshani ja ka dhënë. E keni pa në Afrikë? Ndoshta nuk kanë bukë me hangër. S'kajnë fukarallëk. Po atë që e ka, e shef të busqeshur. Ki njerëzit të cilët miliona kanë, po kur njerë nuk ja shef tyrën e ti duke u busqesh. Pse sergjën stres, në problemin të lashe. Ama njëri i cili është i kënaqur me caktimin e Allahut, atëherë i thu Allahut elhamdulillah Allah. Çket ma ke dhon, edhe jam i kënaqur me këtë bukë, me këtë ujë, me këtë veshmbatje, çka ma ke dhon, edhe me këtë jam i kënaqur edhe e shef i busqeshur kështu me radhë. Sepse njeriu e nga të mirat e dunjos është në prej të mirave të dunjos që Allahu t'jep më kënaq, është ti e njeh Allahun xhelleshanu. Duke e njohur njeriu Allahun, çaq më tepër kënaqet. Sa më shumë ta njohësh Zotin tan, as më tepër zemra jote qetësohet. E keni pa çdo lëmi, çdo punë, sa më tepër të mësosh për çat, shkon dashuria më shumë edhe më shumë. Ama njeriu kur s'ja din kimetin e gjun. Nuk e respekton, nuk e don. Ama kur ti e njeh Zotin tan, e njeh Allahun, atëherë çaq hin dashuria më shumë edhe më shumë te Allahu. Siç thot Allahu subhanahu wa taala, ela bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Duke përmend Allahun, zemrat e juve qetësohen. Duke përmend. E njeriu kur e përmend dikon vetëm se e njeh, e kur ta njohësh ti Allahun xhelleshanu Zotin tan, ta di se ti zemra jote është i kënaqur, edhe ti do të jesh i lumtur në këtë botë, edhe ditën e Kiametit. Po ashtu, njeriu i cili i ka këto cilësi, ka më kon i kënaqur në dunjë, ka më kon i kënaqur edhe ku? Ka më kon i kënaqur edhe në berza. Në varr, jeta e cila është mes dunjos dhe ahiretit. Çish kimë kon i kënaqur? Kimë kon i kënaqur se thot pejgamberi alayhis salatu wassalam, njeriu kur vendoset i vjen dënimi nga komt për me dënu. Edhe qatë moment vjen namazi. Veprat e mira. Vjen një namazi thot ku po do me shku. Ky njeri thot ka marr abdes në sabah. Ky njeri ka marr abdes në xhumo. Ky njeri ka marr abdes kur ishte minus 10, minus 15, minus 20. Thot ku po do me shku, ki ka fal namazet. Vjen dënimi nga koka, thot pejgamberi alayhis salatu wassalam. Kur vjen nga koka, vjen sadakaja. Vjen agjërimi. Vin punë të mira edhe e pengojnë dënimin që ti e kije për me përjetu në varr. Andaj për këtë shkak të pejgamberit sa në varr njeriu kur futet, ose do ta ketë një baçë prej baçëve të xhenetit, ose do ta ketë një grop nga gropat e xhenemit. Varret ameli, veprat e tu janë këtë botë. Keni pa njeriu kur shkon te Allah, kur vdes. Çka bëjmë ne sot? Kush ja përmend pasoninë e tij? Kush ja përmend pallatet e tij? Kush ja përmend kerrat e tij? Kush ja përmend veshjet të cilat I ka pas? Ja përmendemi, valla be shkoj filoni, po shkoj me namaz. Shkoj me sadaka. Shkoj me agjërim. Valla be filoni shkoj me haxh. Do të thënë vepra çka ti kemi pas te Zoti jot.
Veprat e mira, që ato kemi ja përmendemi sot në dënjo. Kur shkon njeriu te Allah, kërkush të mirat e dënjos nuk ja përmend. Ja përmendemi ato veprat e mira. Për këtë shkak, edhe në berza atë ditë ku te kime hije se cili për nesh ka me shjuket, kime kon i knasht të si thot Ibn Kaimi. Këto njerëz të cilët i kanë këto cilësi, do të jenë të knasht edhe në varr, edhe do të jenë të knasht ku ditën kur kime dal para Allahut xhelleshanu. Ku Allahu subhanahu wa taala ka me thon, hadha ma tu'aduna li kulli awabin hafiz. Kjo është ajo e cila ju ka premtu juve. Për kan, për ata njerëz të cilët janë ruajt, janë kujdes për abdesin e vet, për namazin e vet, janë kujdes për shikimin e vet, janë kujdes për nefsin e vet, janë kujdes për obligimet që Allah ja ka dhënë, likulli awab, për çdo njeri i cili ka bë taube, se në dunjoja nuk ka mundësi ti me shpëtu prej gjunave, sepse njeriu edhe në dunjë do të mballafaqohet mes veprave të mira dhe veprave të këqija. E kur bën vepra të mira, si thënë fillim, e falendron Allahun. Kur bën vepra të këqija, çka bën? Bën istighfar, taube. I thot Allah tu Allah më fal. Se jemi gabimtar. Thot pejgamberi sa kullu bani Adem, çdo biri Ademit është gabimtar. Më i mirë është ai cili pendohet. Edhe nuk ka mundësi njeriu me shpëtu prej gjunave, po ti duhesh me di se ti a mundesh me u kthije prej gjunave. A mundesh ti nëse ti e gabon rrugën tënde në dunjë, nëse ti din me u kthije prap ka nis ti e i mençur. Ama nëse ti rasesh na profera, edhe s'mundesh me dal, atë mirë për ty. E për këtë shkak njeriu i cili kur gabon edhe kthehet i thot Allah tu Allah ma fal. O Allah, kërkoj falje, e si thot Allah likulli awab, për çdo njeri i cili Allah e ka premtuar ditën e Kiametit xhennet për çdo njeri i cili ka qenë pendues edhe i cili e ka ruajt fejen e vet, e ka ruajt namazin e vet, e ka ruajt abdesin e vet, e ka ruajt domethënë çdo vepër të cilët Allah e ka urdhëruar, ai njeri i ka punu, edhe për këtë çka Allah ja ka ruajt edhe dinin, ja ka ruajt edhe familjen, ja ka ruajt edhe pasonin, e kështu me radhë, e për këtë punë, në për këto pika, e kena molla me tushin, ndoshta pak ja ko marr kohën, me ma bo halal, Zoti është përbleft, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah është përbleft hoxhën për këto këshilla të mira, këshilla të arta. Pra, Ibnul Qayyim rahimahullah ka thënë, ku Allah azza wa jall po thot innal abrara la fi na'im, pun mirët do të jenë në kënaqësi. Kjo kënaqësi thot kush mendon se është vetëm në ahiret ai ka gabu, ai ka keq kuptuar ajetin. Po është qëllimi në kënaqësi në dynja, kënaqësi në botën mas vdekjes dhe para Kiametit, në botën e berzahut dhe në xhennetet e Allahut subhanahu wa taala. Hoxha i nderuar i përmendi 3 vepra që konsiderohen veprat më të mira, më të larta që e bëjnë njeriu të mirë. Pra njerëzit e mirë dhe për mirët do të jenë kënaqësi të vazhdueshme. Ato vepra pra janë sinqeriteti, edhe sinqeriteti është kusht për çdo vepër me u pranu të Allahu azza wa jall. Allahu azza wa jall nuk e pranon kushdo çfarë vepër të jetë nëse nuk është e sinqert. Njeriu mund të shkojë në haxh me 10 herë, por nëse nuk e bën për Allahun azza wa jall, ato haxhimet që i ka bë për kot. Ai njeri cili i jep fi sabilillah me miliona, mirë po i jep për sy e faqe, ato miliona para Allahut azza wa jall janë zero. Vepra e dytë që e përmendi hoxha është el barru bil walidayhi. Pra njeriu i cili e respekton prindin, respektuesit e prindit apo respekti ndaj prindërve është prej veprave më të mëdha. Pejgamberi alayhis salatu wassalam kur është pyet cila vepër është më e mirë, ka thënë me adhuru Allahun azza wa jall edhe mos me i bësh shirk atij, dhe dyta thotë ti respektosh prindërit. Dhe vepra e tretë që përmendi hoxha i nderuar është el munfiqu fi sabilillah, pra ai njeri i cili jep për hir të Allahut.
prej veprave madhështore, është me dhënë për hir të Allahut subhanahu wa taala. Kur njerëzit do të dalin nga kjo botë dhe e shohin që nuk ju mjaftojnë veprat për me kalua në xhennet, e kanë vetëm një dëshirë. O Allah, na bën që të kthehemi në dunja, na mundëso të kthehemi në dunja dhe të japim sadak. Subhanallah. Nuk lypin ndonjë vepër tjetër, po kjo vepër është prej të mëdhaja vepra që edhe i vdekur i ka dëshirë të kthehej në dunja, edhe disa momente që t'jep sadak dhe me atë sadak ta shpëtoj veten e tij. Pa vonu, inshallah, ja japim fjalën hoxhës me tush dhe inshallah dhe ai do ta shtjelloj këtë temë. Allahu e shpërbleft, Allahu ndihmoft. Bismillahirrahmanirrahim. Allahun e falenderojmë dhe vetëm nga i falë dhe ndihmë kërkojmë. Të ndershëm vëllezër, fillimisht Zoti shpërbleft që keni lënë obligimet e juaja dhe punët e juaja duke pas parasysh që sot ju realisht e keni ditë pushimi, i keni ato shëtitet e juaja dhe dëshirat e juaja, po ne me ardhen tonë do shta pak ju kena prish rendin, kërkojmë falje dhe Zoti shpërbleft që ne keni respektu. Falenderoj hoxhën dhe këshillën e xhamis dhe juve si xhamat për këtë mundësi. Unë sot tash do të flas për ruaj Allahun, nëse ai do të ruan ti, që realisht gabim shqip është kjo. Arabisht është shumë bukur, mirë po shqip kur e përkthejmë problem. Ihfadhillah yahfazk, nuk i vjen ruaj Allahun se Allah nuk ka nevojë me mbrojt, as me ruajt, po qëllimi është me ruajt vetveten. Me mbrojt vetveten me atë që na ka mësuar Zoti. Dhe ju këtë vend, duke ditë që është vend i huaj, mirë po dal nga dal do të është bërë edhe juaj, sepse ndoshta jetën më të gjatë e keni kalu këtu sa në për vendet edhe ku keni lind dhe ku keni familjen përgjithësi. Si e keni rujt ju vetveten këtu? Si e keni mbrojt vetveten këtu? Me këtë që e keni ndërtu? Ose e keni bleje, pastaj sot ne vizituam paka shumë dhe ju mo habit, po mu çudit shumë se si ju e keni mundësu vetës një vepër të madhe që në ditën e gjykimit do ta xheni ju. Ditën e gjykimit nuk kam ju ik kjo punë e madhe. Pse? Sepse ju keni familje, keni fëmijë, edhe për me mbrojt vetën dhe fëmijët e juaj, o do është me bon diçka, po. Edhe sot ne vizituam ata fëmijët e vegjël që i dishin kushtet e Islamit, i dishin kushtet e imanit, e dishin shahadetin, edhe gjithë shka që ka nevojë për një jetë normale. Të ndershëm vëllezër, ruaje Allahu subhanahu wa taala, nëse ai don të ruan ti, ose mbroje Allahu subhanahu wa taala, a ludohet te obligimet tona që i kemi ndaj Zotit. Për shembull, ka kufin që kalohen dhe ka kufin që nuk kalohen. Ka kufin që kalohen me rregulla dhe ka kufin që kalohen në zesë. Kufin që i kalojmë me rregulla, o në rregulla, po. E kufin që i kalojmë zesë, një herë, dy herë, tretën herë, dënohesh. Mirë po janë disa të drejta ne që kemi ndërmjet vete, dhe kemi obligime dhe ndalesa. Për obligimeve që i kemi, o namazi. Allahu në Kur'an thot hafidhu ala salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Dhe më thonë, ruajnje kohërat e namazit dhe posaçërisht kohën e namazit wustat. Mesëm që dietarët kanë thonë namazi i kindis. Edhe kur dilni para Allahut, dilni të devotshëm, me frikë respekt dhe me
me sinceritet. Mirë, për më arrit këtë që e them, duhet me pas iman. Do më thonë, kthehemi të zemra. Sepse zemra një copë mishja, ma kretë punë ndodhin aty. Nuk ka koc. Edhe Allah dhe lëshan ashtu e ka kriju dhe e mbron. E ke pa një trup si mbrohet zemra, nga të që dhamt. Pse se nëse lëndohet ajo, gjithë shka në trup komplikohet, përzihet. Nëse ajo stabile, gjithë shka në trup është në rregull. Edhe zemra, imani, djetarë kanë thonin zemra. Edhe tash, ne e kena obligim me mbrojt imanin. E imani mbrohet me vepra që i përmendën o Xhallarti, i kam përmendur o Xhallarti, edhe hoxha juaj më dhejsnia. Mirë, të ndërshëm vëzër, duhet me mbrojt, thonë e rës, arabët i thonë rës, kokën, edhe vëllë batën, edhe barë. Se Allah dhe Lëshanu nuk ka nevoj për ne. As kush nuk i duhet. As a i dituri, as a i pa dituri, a i që falet, as a i që nuk falet. Allah dhe ne nuk i bëjmë as gjanë mirë, për posë vetë vetës. Qka të bëjmë mirë e kemi më vetës, qka të bëjmë keq e kemi më vetës. Edhe tjerëve që në rëthim. Qka në nëgoptojmë me mbrojt kokën? Jo kokën si kokë, po sitë në kokën tonë, vesht të dëgjuarit, të pamurit edhe të folurit. Allah në Kur'an thot, elem në gjallehu ajnejt, a nuk ja dhash unë juve ka dysi, wa lisane wa shefetejn, a nuk ja dhash unë një lisan, një gjumë, wa shefetejn dhe dibus, wa hadejnahun najdain, edhe ju dhëzova në di rrugë, edhe rrugën e mirë edhe rrugën e keqe. A ka njeri në botë që nuk e din çka është e mirë dhe çka është e keqe? Ai fëmijë i vogël, që këtë djalin e vogël me marrë, okay, matha. 2 vjeçar një fëmijë i vogël. Lëviz atë shumë në shtëpi e ban një gabim edhe ikë msheve, pse se e di që e ka gabu. Para mendoj djali se vajza 20 vjetë thotë se kam ditë. A në kretë e dim që e di. Kështu situata kemi shumë. Por puna jonë është të mbrojmë atë që Allah në ka dhanë. Para mendoj kemi nga disi, ta këshim pas ka një. A disa bajat del, disa keq del. Gjithë ditë anim pasire nuk del heshem, nuk del bukur. Sa të do që rëgulloj flokte, nuk del hiq, shumë keq del. Se Allah e ka potencu të gjallin me një, jo njerin. Edhe këto vesh që Allah në ka dhanë. Do shta, mi matë tamam, kështu me milimetra, njënë e pak më i madhë se tjetri. Edhe ti shkon mundohë që ti mi bo barabarën e prish këtë rejnin. Po të ne thash, qka bëjnë njërzit? Mundohën mu bo më të bukur se janë. Nuk mbrohet Zoti kështu. As feja kështu. Por në fundit, me në lanë neve për një me kështu. Me mbrojt Zotin, motivat e këshin vra dhe këshin kidnapu e shqip kështu jam të thonë. Ne me mbrojt Zotin, nuk ka shansa. Po Allah me në mbrojt neve, po. Qka kena banë ne që Zotin në mbrojt neve? Shemë Allah, ka familje që hiq lidhje me fejs kanë, hiq asë një. Prit e baba, dit e fundi, plot. Parët ato i kanë, qefat ato i kanë. A ka familje që pite i madhe, dit i vogli, asë një namaz nuk e lanë. Problemet ta ato, gajlet ta ato, fatkeqësit ta ato, mërzit ta ato, s'ka mje madhe. Qka i vjen kjo? Kjo i vjen që Allah dhe lëshanë njeriun kër e donë e s'pravan shumë. Atë që se donë, do shta hitë se s'pravan. Edhe ne nuk do të më gëzu shumë që unë e shpëtova sot, unë e shpëtova nesër, unë jam mirë, nuk banë më gëzu shumë. E di kur do të më gëzu ne? Kur Zotin nga s'pravan. Atëherë themi, vallaj, unë kam argument që Zotin da.
Të ndërshëm vëllezër, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mbroni ose ruani gjuhën edhe epshin. Këto janë dy çështje që me këta nuk e mbrojmë Zotin, po e mbrojmë vetveten. Ai që e ruan gjuhën, i bë gjuha, edhe gjuha si zemra. Nuk ka kacë. Shumë lëviz. Shumë fol. Ose e qëllon, ose e gabon. Si ta lëvizis gjuhën, edhe e vendos me fol. Mbaj mend, ose e ke fol mirë, ose e ke fol keq. Ose e ke fol pra, ose e ke fol kundër. Jo rastësisht duhet me mendu mirë, e mendon, pastaj në fund e thua. Ama në të gjitha veprat të kështu, jo vetëm me gjuhën. Hadithi është i gjatë, po s'po du me shpjegoj shumë hadithin se nëse ne me veprat mira, për shembull, me namaz, me duke i mbrojt syt nga harami, duke i mbrojt të vesh të dëgjuarit nga harami, duke i mbrojt gjithçka. Ne e kemi mbrojt veten. Edhe kemi respektu Allah. Allahu si na kthen, Allahu dhe lëshanu pastaj na mbron neve interes, e mbron interesin ton në këtë botë, edhe na mundson botën tjetër. Çfarë interesi na mbron neve? Na mbron fizikisht. Na ruan pasurinë, na ruan fëmijët, na ruan familjet e kështu me radhë. Shumë herë na ka ndodhur që ka ndodhur diçka, ama unë kam shpëtu. Edhe s'ka themi, dhe si themi, dhe me thonë kemi siguri e kam mbrojt sadaka, ose kam mbrojt një vepër e mirë. Puna më e madhe të ndërshëm vëllezër është Allahu me na mbrojt neve imanin, besimin, se njeriu kur sprovohet më së shumti, kur sprovohet në fe. A ka njeri që o sprovohu me dhe një smundje edhe nuk ka bon sabër. A ka vdek dikush që i ka shto shqipeli, dhëmbi. Dhëmbi shqip, dhami, shto pak ma ndrishe. A ka vdek dikush që se ne ka dëru dhimtër? Asnjë. O dhem shumë. Edhe kur dhem, kur këtë të njoja flenë, kur këtë këto stomatologët nuk punojnë, që atëherë ta nisë. Ma pa lidhje se dhami nuk ka. Nuk dhem ditën, kur mundesh me shku te mjeku, natën. Kur edhe nanës, edhe babës, edhe fëketëve i vën mërzime me pa çka ki. Edhe, çka po du me thonë këtë? Mirë po, atë shumë dhem sa që nuk mundesh me dëru, ama prapë dëron. Edhe të gjitha smundet tjera, që ne nga pak a shumë i kemi provu, po kemi ne këtu vëllezër që ndoshta lloj-llojshmëri të smundjeve i kanë të kalu. A ka vdek dikush për kësaj? Jo. Pse? Se Allah ta ka dërguar një sprov, edhe tash provon, a duron as duron. Kjo është sprov fizike. Mirë po Allah të mbron. Ama sprova më e madhe në iman. Çka i vjen një man, shembull, vjen me flet natën, edhe të lind ideja se u lodhëm me këtë punën e Zotit, ma si kena pas, si kena prejka, si kena shijuas. Tash, do me thonë, vetë ju hin film. Kjo është shumë e keqe. Mu më lodhën me do njerëzit të më thirë, e hoxha mu më thonë, mos e beso Zotit, pse thasha veç ti të thonë, ti mos e më thonë, po nëse ti të thonë një herë, mu 10 herë. Po edhe mu më lind ideja, thot, mirë ba, pejgamber që shumë e dëni ju, ku e ki pa? Askund. Kush e ka transmetuar se ka qenë? Njerëzi. Pa kanë pas mundësia të me gabu. Po me çka e vërtetoni ju? Me çka vërtetoni që ka qenë për shta? Me haditha, po, në histori. E Zotin me çka vërtetoni ju që është, edhe unë. Edhe ne mund me vdekje, Zotin nuk vdesin. Realisht, a ka mundësi njeriut me i pëshpërin shejtanin mendje dhe në zemër, po? E sprova me madhën kur t'ish këtë film. E dini sa njerëz në botë në kemi që janë brenda këtij filmi dhe së ndalin? Shumë. A mu ma shumë dhimën njerëzit që kanë fillu mu falë, janë muslimat mirë dhe
mërzitëm kur ata pyesin, thonë, vallajve kam problem me besimin tim, me imanin tim. Dhe në qoftë se ne e ruajmë vetë vetën duke e adhuru Allahu në këta momente që jam duke i përmend në mbronë. A momenti më i keqo edhe kur të linë dyshimi. E çështja e imanit nuk ka nevojë mu përzi me dyshim. Si të përzihet me dyshim, atëherë ka mundësi me realisht me dështu. Të ndershëm vëllezër, nëse e mbron Allahu subhanahu wa taala, ose nëse e mbron vetën duke adhuru Allahun subhanahu wa taala, Allahu në gjenë nanën tënde. Shembull, unë jam komandant, edhe kur e kthej kokën në bas i kam 100.000 ushtarë. Edhe kur e kthej kokën në bas i kam 1, 2, 3. A njësoj? Njeriu sa gëzohet kur ka mas vete dika. Para mendoje me pas Allahun me vete. Fuqin absolute, diturin absolute, këtë qefët, qka do Allah të t'jep, këtë mirat të Zotit t'jep, qka dush t'jep, para me dhe atë me pas me vete. Do njëre këtë një shok pak, ma pasanik e mërë me vete, rirahat se thote, edhe me ndodhë dhe qka e kam, i kryjnë ki obligimet. E këtë një të fort, edhe del me e qytet, se ki gajle fort, se thote nëse do të morë, e kam njerin. Në këtë aspekt në sistemi i të menduarit janë njësë janë. Para mendoj kër e ki Allahun me vetë. A është pak puna? Nuk është pak puna, shumë punë e madhe. Shembull, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur është shpërngul prej Mekës në Medinë me Abu Bekrin, janë mshef të shpella Hira, të shpella Thawr. Edhe Abu Bekri nga mërzia se ka mundësi mi ndodhë një problem për nga Islam, e ka nisë më mërzit shumë, më friksu. Derisa Allahu dhe lishanuhu, qka i thot? Kale la te khafa. Disi, la te khafa. Mos u friksoni ju di. Se nuk jene veç di. Inneni ma'akuma asma'u wa ara. Sepse unë jam me ju di. Edhe ju ndëgjoj, edhe ju shoh. Ose ndëgjoj dhe shoh. Edhe janë rahatu. Ne, a bash mendojmë që veç vetë jemi ja. Po se serisht e muslimat. Nuk e di pse ndonjëre humbin besimin. Ne muslimat veç vetë jemi. Jo valla nuk jemi vetë. O të kishim qenë në vetë si shimkon hiç deri tash. E ki po në këtë krizë botërore, në këtë krizë botë problematika, po. Me qenë në veç vetë, pa Allahun, asë njës kishtë qenë. Mirë për qka kemi ne që, hajtë në musliman, merë një shtetë, një shembull merë hajtë. Hip në aeroplan, tjetër kush të dhëzan. Hip në vetur, tjetër kush të dhëzan. Shkon në universitet, shumicën, tjetër kush të dhëzan. Qka do që kemi ne? Sa e ona? Nuk është e jona, nuk është e jona, nuk është e jona. Nëse e bani matematikë thjesht, asë gjanë s'kemi ne. Ama kemi diçka që e harëm që e kemi. Ajo është Allahu subhanahu wa taala. Pse po e them këtë? E them se ne mundohemi me udhëzëm. Pasha Allahin, po ju, pse me dhon parë, pse mu mundohemi me xhami, me bon klasa, me bon. Për me mbrojt vetën dhe familjen dhe fëmijët e juaj. Jo Allah. A e keni analizu këtë, po, me siguri e keni analizu edhe keni ban. Mirë pa, ka nevoj ma shumë. Jo vetëm ju, po gjithkush. Dy çështje do t'i përmendit që kanë bëjnë me ije, i thonë në gjuhën arabe, me ije ilmije, Allahu dhe lishanuhu, do me thonë e di, gjithë shka që ndodhë, e ka dit, e di dhe të ta di. Por shembull thot Allah ma yakunu min najwa thalathatin illa
wa hua rabi'uhum. Nuk ka mundësi, për shembull janë 3, Allah është i 4. Janë 4, Allah është i 5. Janë 5, Allah është i 6. E tash djetarët kanë thonë, Allah nuk ka nevoj me ecë me ardhë me ne, po është me dituri me ne. A është ashtu ka bëjmë ka? Allah është me dituri me ne. Dhe me thonë, tash realisht e din, kush është këtu, kush ka me dalë, kush ka me ardhë, ku janë tjertë, gjithë shka di Allah, ama ne nuk e dim. Ne si njerës, nuk ka mundësi mi perceptu disa vepra dhe disa punë, që vetëm Allahu i ka si forcë absolute vetë vetë. El-Ma'iye, thonë Allahu është, se Ma'iye ndahet amme edhe khasa. Dhe me thonë, ndim, e përgjithshme dhe e posaçme. Ndihma e posaçme, për shembull, si cilët prej neve, Allahu dhe lëshan, dë njeri ka ndihmu vetëm ati. Si e përmenda rastin e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe shpellën Thawr. Si për shembull rasti Muhammedi sallallahu në luftën e Bedrit, që kundërta ka ndodhur luftën e Uhudit. Ne ato në luftën e Uhudit, ne kemi Allahun me vetë, ja. Te ke Allahun me vetë, apo dush me qenë ndëgjueshëm. Dush me qenë i ditur, i përgatitur. E nëse nuk ndëgjon, Allah nuk i kemë me vete. Luftën e Uhudit, a e kishin Allah muslimat me vete? Pa. E pse nuk ndëgjon, humbën. Edhe ne, flej, mos shkon në shkollë, a që Allah me vete? Ja, nuk është e vërtetë. Allah ne kemi me vete, kur ne ta mbrojmë Allahun. Si mbrojët Allah, duke e mbrojt vetë vetën. Si mbrojt vetë vetja, duke studiu dhe duke pas moral të dijet. Për para, ma herët, para 50 viteve, ne kena qenë me një disit tabula rasa. Shumë pak kena ditë. Si shqiptarën duke folë, shumë pak me shkollë kena pasë. A me kena pasë diçka tjetër që quhet etike dhe moral. Baba, kur ka hinë dhamë, kretë kanë respektu e kanë deru, ajo ka vetë, dhe më thonë moralin nivel. Tash, në këtë kohë, dituri sa dush, diploma sa dush, moral hiq, etik hiq. Unë e hinë dhama e fëmija nuk e heton, bile që kam hinë, dal, në të Facebookin, ju veç fëmijt, me dhe unë. Pse unë dhe njerë në banë vakin që ami, ka hinë duke që ka vetë, diçka, asë kom dëgju hiq, telefon duke ndejtë. Të dhja du të mi pasë, o dhe zërë. Për me mbrojt vetë vetën dhe familjet tona, të dhja du të mi pasë, edhe detyrien, edhe moralin. Në që fse gjana nuk është, nuk ka kuptim. Jeta ja, por me të vërtet nuk ka kuptim. E tash, është rejnë dhe ne, si musliman në botë, sepse kemi qenë, realisht ne shumë fort kemi qenë. Kur kena pas ditori, kena pas, kemi qenë të organizuar, kemi qenë bashkë. Kretë botën e kena sundu. Edhe nëse i merë librat me lexu, drejtësinë më të madhe në botë, jo pse, që e kita që ban qef. Jo pëse më du po qef, e vërteta. Masakrët nuk kanë ndodhë kohën kër musliman kanë ndheqë. Tash, diçka ka pasë, me siguri, në kohën e pejgamberi Islam, duke qenë pejgamber, kanë ndodhë problemet. Në kohën e Buberkit ka pasë probleme. Mirë po ka pasë drejtësinë. Tash, nëse musliman, nëse pretendojmë që e duhmë Allahun, duhet më argumentu me vepra. Sepse për ndryshe, nuk ka kuptim edhe namazi janë. A nuk ka turp, për shembull, për ne. Sa të dalim për xhamiat, minja një incident me botë derat. Ose me thonë një fjallë që s'na ka hije. Ose me shku dikun që s'na ka hije. Qaj namazi me veprat jashtë, a korespondon? Me fali namazi. Të qajt edhe atë ka pak. Në sabah, herën xhami, sa të dalë të një gabiru. Qaj namaz, a në regull? Nuk a në regull. Jo që nuk a në regull, po nuk ka sinceritet brenda asaj. Në ndreshë vëzër, njerëzit janë të krijuar nga Allah subhanahu wa taala për të adhuruar atë,
Dërsa Allahu dhe lëshon nuk ka fillim dhe nuk ka mbarim. Puna jonë si musliman me qenë të organizu, me u respektu dhe me vete, me afar njëri tjetrit, me ndihmu njëri tjetrit, mos me nënshmu njëri tjetrit, mos me spionu njëri tjetrit, mos me bo gibet njëri tjetrit. Kretë këto kanë lidhje me mbrojtjen e Allahut. Se nuk e mbron Allahu nëse vetën ti veç duke u falë. As duke dhonë sadaka, as duke agjeruar duke shkun haqë. Ne do punë që na duken sekundare, ato shumë dhoja. Anësit e tonë në të vogla. Shembull gibeti te ne, shumë punë e vogla. Dhe po ne ma gibet, veç pak folan. Pak folë, po hajtë thuja ti. Jo, ose se një thamë që veç ku të shohë sa i forta, aha. E po pse më thonë mua? Çka mund të më bëj mua? A do të të qej selam? Jo. Ama te ne real, po në me kam realisht gibeti, disa punë që shumë haram me të mdoja, ne si të dhamë, a shumë i vogël. A që ato në shkatrun ne. Në shkatrun në aspektin moralin, në shumë aspekt. Pse se ne me matematika tana punem, nuk ka në fej me matematika tana. Fej a fej. Ose e qëmë në vend, nëse e qëmë në vend, duhet me qëmë në vend ashtu si ka thonë Allah dhe për mëstam, jo nësi si duhet. Shembull, shumë herë xhallar ti pyesin pyetje edhe mendojnë se s'kit ki shembull kom shohën moshë, dhe thonë ki duhet me qenë pak liberal. Pak më demokrat. Ndoshta edhe unë kur i tham haram, ba. Edhe ty haram ki tham, pse i tham haramin a unë e baja? Haram, Allah dhe o kri puna. E tash njerëzit shohin. Shembull kjo filozofia e re që ka dorë, kjo kriptovalutat të, veç mu më një 200 vetë në vetë. Allah, ku e di mërë Allah, unë se di qka ajo. Si ka me thonë halal haram, se di qka. A e shef të nuk e shef. Qka? Se më të inë këtë temë, të shumë, se temë është shumë problematike. Po thamë njerëzit sa të interesuar jam me edhe vetë më dhe fetin, më dhe stile, mua, deri sa ta gjenjë t'i kanë në fund të tjetë që ka mja leju. A i vetë e di se unë punë e dyshim. E gjithë shka që është e dyshim, ma mirë është të largohen. Të ndeshë vëzër, ne kena arë veç me ju vizitu juve, me ju pa. Sepse ju, për muaj në gjemati i mirë organizu, unë disa herë kam qenë këtu, dhe jam gëzohë po socialisht se para 2 viteve herën e fundi dhe tash, para 2 viteve më lojsni, kjo s'ka qenë e përfundume. E tash kur e pash, me të vërtet u gëzoha. Se te ne ministria arsimit nuk mundet ma arrit diçka që ju e keni arrit. Do një herë po thamet. Ministri shtet nuk e ban atë që e bëjnë populli. Edhe ju keni bon diçka shumë të madhe. Edhe ma herët e mojmen për 5-6 viteve një shëqatë që të afër ka tjera, po. Aty kena mojtë do ma bete, do tash në xhamin e juaj, në vatanën e juaj, në vendin e juaj, që askush së të ban me gishtet e të dera. Pse? Si ju e keni bon vetë. Pse e keni bon këtë? E keni bon veç për hir të Allahu subhanahu wa taala. Zoti shpërblet të gjithëve. Zoti shpërblet të gjithëve që sonte keni ardhur në respektu. Unë veç dashta me ju përshëndet dhe diçka më ju të regua, jam i sigur që ma mirë se unë ju e dini atë që e thash. Vallaj. Ju atë që e thash unë, që e Zotën kur gjanë thash, ju ma mirë e dini se unë, po vetëm se pak me një bashkë bisedim si vëllezër ndër të vetë. O që, a dhe bëjnë një pyetje përgjigja e kryjnë për sonte, si e ke bon planin. Dhe shta ka dhe kush dhe një pyetje. Zoti rujtë.